gjendet 100 metra larg vendit ku mendohet se u hodhën edhe trupi i pajet i vajzës tjetër së Alma Arazit. Kërkimet vijojnë për gjetjen e saj dhe të djalit 3 vjeçar. Ajo i kishte e treguar të kunatës se do të largohej për të jetuar një javë tek i vëllai. 69 vjeçari i arrestuar si autori vrasjes së çiftit të moshuarve në Dropull mohon që të jetë ai autori krimit. Megjithatë, hetuesit janë të bindur se Thoma Mastora ka vrarë dy të moshuarit pas provave të gjetura në banesën e tyre. Kryeministri Edi Rama ka përcjellë një mesazh pak ditë para turit në diaspor, mezi pres të takohej me shqiptarët e Greqisë, thot kreu i qeverisë. Takimi në Athinë do të zhvillohet në datën 12 maj. Në Maqedoninë e Veriut mbyllet fushata për zgjedhjen e presidentit dhe të qeverisë. Kreu i BDI-s Ali Ahmeti ka komentuar për fshirjen e Kurtit duke e cilësuar një akt jo të mirë, theksoi se Kosovës i duhen miq e në veçanti vendet fqinje. Revista Traveler dhe National Geographic si kanë kushtuar një artikull turizmit në rritje në Shqipëri dhe sportit të aventurës, shkruajnë se vendi ynë ofron adrenalin për turistët përmes sportit të rafting në Vjos. Izraeli ka urdhëruar evakuimin e 100.000 palestinezve në Rafah për paranisje së operacionit ushtarak. Urdhri vjen pasi Tel Avivi ka refuzuar të pranonte kërkesat e Hamasit për t'i dhënë fund luftës në Gaza.